Dosja e cila ka përfshirë Elvana Gjatën pikërisht përsa i përket transakcioneve bankare që janë bërë nëpërmjet llogarisë saj, duket se tashmë do të zgjerohet. Shumë vajza të tjera të showbizit, madje edhe të ekranit, mund të jenë të përfshira, megjithatë ende nuk dihet asgjë. E ndjekim një material që flet për këtë çështje. Pas rëfimeve të bashkëpunëtorëve të drejtësisë janë zbaru disa ngjarje kriminale. Sky dhe Encrochat kanë identifikuar disa grupe kriminale duke arrestuar disa persona ku të përfshirjen edhe zyrtar të policisë. Sipas SNA, policia ka arrestuar një oficer policie, një zyrtar të kufirit, i drejtorin e policisë Tiranë Erzem Breçanin dhe disa persona të tjerë që janë shpallur në kërkim të cilët akuzohen edhe për grup kriminal. Pas përgjimit që janë vënë në dispozicion SPAK-ut, kanë dalë në dritë edhe emrat të disa vajzave të botës së showbizit, me syret e këngëtare Elvana Gjata. Përveç ish partnerës së matës, këngëtare Elvana Gjata, ka dhe personazhe të tjera, një ish mis që mendon se ka pasur një lidhje me Ervin Matën dhe persona të tjerë nga bota e krimit. Moderatore e emisionesh kryesisht të botës së showbizit dhe disa personazhe të tjera janë të përfshirë në këto ngjarje, madje edhe kanë lidhje dashurie me ta.